Kjo është panto parkur o kalemë, o kalemir. Oke, vë fan. Panto parkur, e, veç me që si kere ku. Zdija zvet. Panto, që oke. Ko, ko. Kena me, këtu kena me dek, shpirtin ko, shpirtin ko në alë shushtu. Smart, ej, smart po doke, si smart. Ej, a jetu bo video? Zdi. Swag e pi. Groj, ndoshta si dihet aty. Jo, dhe qar video. No one drove this before, so he's gonna test drive. It's supposed to be fucking... Hey, a, e leti aty. Fucking awesome, mate. Ota! Më shti? Ani, ku i murem që to kjere dvogla? Ti këtë në vetë, s'kom nevoj me të shti. Ohoho! Këtu s'ka shansa, që busti? Ka dole arbor, as po mujshim ja i njëri tjetëri qëtu. A, duhet me marrë haz... Duhet me marrë haz sa ma shpejt. Ma shumë. Sa ma shpejt. Sa ma shpejt. A dhe faktu e... Put! O! O, jo, po bojka me ka përty. Ska nevoj me marrë shumë haz. Pisha ty të veç. Po bojka me ka përty veç. A e ka përceva? Pa zhjonti ha. O, më të shty, ej! Po, rotolova që të... Zbat me të shty, lopo! Ban me më shty! Ban, Ellen, ban ajo konga eres të e kvajamin, ban. Era kombe. Eroni pak pare sa... Kur kem të lujt Battlefield ta shkova mila kombe se mytën, tha. Qa ka bot mërë vla këtu? Ej! O, Lis, bjerë pak posht! Bjerë pak posht, Lis, ku je? Ka dare ta shkare? Ka dare, Lis? O, ka ku mështyre? Po, bje ka mështyre që 3-4 erë mërë vorë. Ku? Hate, shko një burë. Ose shko një ju, ose lem një të shkoj. Ma, ta shif. Drejto. Uuu, qëfar drejtu mi... Ndashta, si dijet. Ka dale mama së shtyni! Ndashta? Si dijet ati... Aj, e, hajde shkoni, mos shtyni tash njera, shkoni me rënd, hajt, hajt. Mo. Në fund rosh. Qërë në rikvert, sej. Qërë në arbre rikvert. Ma, më së rëtëllo. Jo. Ma, bre. Nuk ka shumë zërej, veç. Pander. Ku panderi mre? Ja, që. Pander, where are you, my friend? I'm here. Ku i qinë mi vetej? Shumë më zorë së... Putaq! Pik dhe t'ilë? Mo më shti! E, une po du me kalu tash, s'po du me bu ma i gara. Qa kjo arbrin bas meje, po ku e las zoti këto në bas meje mërë... Ma! Ma lis! A, e kush ka shti? Shuj prej! Që më nëm te? Fuck të më... Oh! Jo. Ah, bravo. S'po mundem se duhet me lunë dikon burë. Kushtë që e arbre, ja? Ma, ta shkako, ma! Yes! Jo, bre! Ej, në fund ka që... Ma. Bra. E kryta? Kushe ka kryjë që shtu? Shaton, bre. Arbre e krytja. Kape! Bro! E kapa! Po shkojmë tash. Që kjo arbre po mihë dika. Po ma dënë burë. Po, veç ka dale. Mere vetën me të mira. Ku ka dale, ku grojnë këta? Arbre ka... A provojmë diçka? Rikferd. Ku, kape, bravo.
A, sa Mirjo Mrosh, tu e. Qavor? Kujero? A duhet shumë jep apo pak, tregom? Duhet shumë jep, se që du ku zhos pos. A, që ku du... Jo, mre, nur du është me shdry posht. E, do të sfam. Prit, ka dole, njene. Jo, jo! Qëre? O? A, bre... A, për pak... Ej, a dini ku jeni ju? Kur zhos është zërë që jo që ka kjo këzorë? Përshan të ju... Ma, veç pak duhet e. Ndi fort. Ego bra. Fitness në tjeri sa. Ma. Ha! Mira, a mund është arber? Ej, ati sa zorë është aja që tu e. Ek, nëse s'mund është le bacin. O, shtyjem pak, shtyjem pak, hajde. Me të shtyjune kështu, a? Po të konvenor me të shtyjune. Ik mërë që marrë ugenë se mbetë edhe unë... Ma, bre, lis... Ik, arbërë! Ik se hypa! Ma, mërë! O, preke yn, ej! Jo, preke... Po s'mund është me hypë mërë burë! Shtyjnë pak, bre, e mos... A, jo, ti... Mo. Që ta zhvetën e ngulla, shko... Mo, tish... E, a di që ka boni, veç jepi një pak... Ndallu një jepi një pak gaz edhe... Arove, orber, ti ku shërë këtu... Ku, pander, how are you, my friend? slowly, my friend, slowly. Mo! Slowly, my friend. Orber, veç shohu posht, ka dole. Rrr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 r
Чекумбета! Чекумбета! Ку-ку, лезди, куш ме мшти! Курашей! А я не... Ай, калёва? Шумляр... Йо, бре, пчету, пак я нас шума зорбат! Хайде опять подшой! О, мосен шты, эй! Хайд, хайд! Хайд, епи! Епи шпейт! Урове, пандер! О, флекса у бочасту! Бандер! Хит! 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 Хит мбас хити! Go back, Пандер, go! Ah, fuck you, man! Just go back, fuck just go back! You, why back? Just go back? Why? Like... Let me first, let... Gago, hade, hade, gago! No side, let me first! Ah, мус я отчинал! Пандер, go! What are you doing, my friend? Gadale tash mos ktheni me njere. Tu be mos. Me tan kon. Motas. Ku je nam beta erle tonchto. Ek morat je. E kalova ej, e kalova. Čera, ra, ra. Ra! Push me, just listen. There you go, there you go. Thanks! Ku, para me do mos me pakon të e shtyj këta hardipin. E kësha kalu e. E kalu e baba. Oh. Ra e kalu e tuz. A dhe be shtyj nëm që të dikosh? Pander ba ta i du nga që shma ka bo zoti veç për ma qënë para me e. Just listen. Go, Pander! Go. Press! E, ato të mërë haza është ka të... Jo, bre, moa më shtyra, bre, prit dhe të bjen kjo, prit. Mota! Hajde. Me i rot, me i rot. Kuuu... Ate me rem shko një burë, që kur t'jo vjen t'ash... O, bre, gago, mosëm... Prit, prit, prit. Hajde tash, a e në zona vinë, e në zona vinë drejtë, mo, gago, mo se e në zona vinë drejtë. A, te... Mo, ta! A, te gjuhin e burë poshtë. I bu... Ja, burë në shumë rritë, ashtë, ne ma në lemnira qaj. Pak, pore,
Po që ajo është mos me lonë ratë, burë, se jena tonë këtu, vetë e ke kalën. Ate me të nisja me të edhe mos unalë. Pre, po, ishola nuk bjen ta shpinalë ti ti kush, burë. Që, Miro, ha, fanë dere që më dojtove. Graj, shërë arit. Në më të ajurë, e? Pandër! Jepi me të se duhet me morë halë që aty, jepi. Po, po, duhet, veç pak se duhet me shku pak rikvers. O s'munë është mi që aty, se? E kopa! Ha? Ndohet që e kopa. Rojdika! Rojdika poshtë. Ndohet që e kopa. Atë dhe ishalla e kopa. Jo? Po! Aha, që ne është banesim. A, unë me i ta që të du mu kallë këtë. Mu su kallë? Yes! E, bac! A, që kjo fillimi a, jo? Që është fillimi? A po mshini që? A të mordzova që tu jesht. Fryje tash, fryje, këse? Bravo! Loqka mani, kuku ka po na qon tash e i. A po mshini ndikush? E, tash o pak mazor që tu. Tashu. Tak. Finke i kemen. Oho, bravo, me cush. Bravo. Ha, kape, yes. Po është zote e kape. E kape, me po kape, kape. E, ku duhet tash? Ja, pa ki qef. E kryta ma në fond. Ku duhet tash, mërgo? E, ju mbet. Backi, ju mbet, ej! S'po di ku duhet, mëre? Jo! Ka o mëre që jo? Ha, që? Kom jenë nano? Ku ka përna shtin kjo, ej? Qërë, dikush erdhë? A, bre! Po vjen dikush që tu afrmej është. I need a push? Ajde. Që pesho? Pesho finishin, la finish, pesho. Bravo. Ku duhet tash më ra poshtë për finish? Putaq! Mamre, ku roj! Ku o finishin, mërdo? Që? Pita bojmë një gjiro që tu? Qërë finishin, hihi. Hihi, që le gjeta finishin. E gjeta finishin. Ja ku m'fut bet orbrit, për me fitu orbri. Masër imram ti e kallën tash. Po thusha? Po dhe. Por i nat. Skodert i hupi. Që ne euro meqit, me fitu. A, ku shëko qëtë motor, a, gaga ku më namurt. Po nuk është specia këtu, këtu është atë din. O, a e ki ble qatë motora? Po... Kure bleve? Ku shkoj njeri? Ja, ja s'kina shonë sa vetë mëzohë. Kure bleve ti? A qëta ti i kishit krejtë sandet? Qëta i kush? Qëta i kishit ti? Qëta jem t'i lyp motorin. Ku shkoj orbi? Qiso ma i shpit? Ha, oke... Po tash në nxënti! Ashtë në asia? Qa që tash në nxënti? Qërë lisi e? Shtu ju nisit lisit? O, orbi më e dashta me shti. Qërë gaga, qërë. Ej, ka dole gago! Që i ka shit krejt vetëso me moshet motora. Ko, kjo nuk është regu. Jem të banu jashtë në rrë. Homeless! Hardy, where are you, my friend? Kjo është në bas. I'm very last in the time. Aj, ta është ngullet dikush. Close. Qërë arbri, fluturoj pak. O, vaj. E, ka o gaga, mëre? Aha, ku, shumë ka ik, më bërë. Ka përpara, dikaj. Shumë ka ik, s'ka shansa me nëzona me këto më... Ik, mëre, lis! Qëmare e ka bëndë më tërë? E ka si 2 milionve. Në ka trahtu. Qeni!
Jo, 1 milion kushton ky. 1 milion? Po, 900.000 kushton ky. Është më shpejt se ai tjetri ai që luaj. Po dhe deadline atë. Po po, çato 1 milion po bën çaja? Po, 900 diçka mi, edhe nuk. Ah, çfarë se bona unë custom. Qërë se bona kostëm unë e shtu. Që së nga ka i kej. Kërë që të ujë. Aj, tash mbulet kë. Kuku. E pëse ashtu? Qërë pëse? Qërë kë. A din që ka bani kur këceni, që e një rotën ju gjynë shumë për para ju gjynë. Aj, që ke zvëllë ujnë e nëzëj. Pëse asë pëtina? Hahahaha. Pa, se në dit që dhe t'jep. Ani pëse s'pe bën? Pëse me bo? Mos ku katë pro kur po t'kalej. Qe, Arbej, qe t'ash kur t'cem dhe qo rotën? Qe? E qova rotën. Qe? Bravo, u ktheva në basa i qi. Jo krejt! Ka o lisi, basa shta. Ku, Gaga është ku shumë për para e. Jo, vështu ka shumë për para. Po, po, qërës është. Një një minut. Desh panteri. Panzer died. A, bre, shkova krejtë zhake, ku, ku. Kone kom tash konkurent në bas. Ku është ku Gaga, pa që kem na? Gago, më se merë më që të më të rej. E, Gago, në... At custom sen, kom thonë 100 në mshelë ato, lujim. E, s'dita. Gaj, s'pas ka thonë që ato me motore. U ta shifrë. Jo, se nuk i bo zohi që to që t'ma. Me zi s'ki prit, ki thonë atë deshtu me motore. Po. Po dhe, po normal, zi deshta me folë, se... Tash e ki mësu. Simpson? Ja, tash na ki myt burr. How many laps are there? Da, but çu ky orb jo kam rënë shumë afër, pe kaloj po m'kalon, pe kaloj po m'kalon. Kaloj po m'kalon, pe kaloj po m'kalon. Tash ngulë torbi. Ha dorbër. Ngulë se ki çeft ti ngulë. Haj. Po te, ti ngulish te shumë. Gullë, se ki qëjmë ka pak unë gullë? Une nuk dhe shta me përmenda të sen, burë. Ti e përmende. First place, what's up? A dorë për në gullë, burë. Milion që si e. Qërë arbi, ku më kaloj e. Pas me e? Po. O, valoj, kalova. Opa! Bravo, i treti e. Vende bona. Treti në vend.